Kan filluar ndeshjet e basketbollit shqiptar për Kupën e Republikës. Faza e parë e grupeve të kësaj kupe ka nisur me fitore për djemtë e Teuta Basket, të cilët zhvilluan ndeshjen e parë me ekipin Elbasanit. Ndeshja është zhvilluar mbrëmjen e djeshme. Djemtë kanë qenë avantazh gjatë gjithë lojës dhe fituan me rezultatin bindës 118-67. Djemtë e Teuta Basket, përfaqësuesit e basketbollit ursak, kanë qenë avantazh për gjatë gjithë lojës. E veçanta e kësaj ndeshje ishte që skuadra e Teuta Basket aktivizoi në plan të parë lojtarët e rinj të skuadrës. Ditën e diel, Teuta Basket rikthehet në parket për të përballur me skuadrën e Eagles në ndeshjen e saj të radhës. Ndaj i urojmë suksese skuadrës së qytetit.